Mirë, të ndëruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi specifikisht tek detajet cilat do të shoqërojnë ditën e nesme protestën e thirrur nga zoti Berisha, por edhe mbështetësit e tij, por po aq edhe deklaratat ditën e sotme nga të dyja palët, sikundër edhe nga zoti Basha. Do të diskutojmë gjithësisht me deputetin e Partisë Demokratike, një herësh edhe kryetari i Komisionit për rithemelimin e Partisë Demokratike, zotin Belind Këlliçi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Këlliçi, do doja ta nisja pak bisedën me deklaratën e zotit Basha, i cili ka bërë thirrje demokratëve të mos marrin pjesë në protestën ditën e nesërme, por nga ana tjetër, ai është shprehur se në disa nga vendimarrjet që ka kryer në Partinë Demokratike nuk ka qenë i vetëm, por duke nënkuptuar që ka qenë dhe zoti Berisha pas atyre vendimarrjeve. Shiko, e para, sa më shumë bën thirrje Lulzim Basha që mos vinë demokratët, aq më shumë shtohet numri i demokratëve që do të marrin pjesë në protestën e ditës së nesërme, dhe këtë ja u garantoj edhe nga eksperjenca ime personale dhe nga gjithë situata aktuale. Kjo nuk ka fare hapësirë për diskutim. Në lidhje me vendimarrjen në Partinë Demokratike të ish kryetarit Basha, nëse zoti Basha për 8 vite nuk paska marrë vendimet vetë, ky është faji i tij. Dhe ky është problemi i tij dhe nuk është problemi asnjë demokrati, asnjë imi, i askujt që sot mbështet pikërisht lëvizjen foltoria si i vetmi instrument që mund sillte këtë ndryshim Partinë Demokratike që mos kemi më në të ardhmen, asnjë kryetar apo ish kryetar që thotë që vendimet mi merrte tjetër kush, të mos kemi më forume inekzistente që nuk pyeten nga kryetari i partisë, dhe të mos kemi më një person që flet gjatë gjithë kohës për hallet e tjerëve, për zotin Berisha që e ka për hallin e tij, për ne tjerët që kemi hallet e karrigeve, dhe vetëm ky që është bunkerizuar në Partinë Demokratike, ka bunkerizuar PD-n, është hera parë, kjo është e padigjuar. Në asnjë vend të Europës, në asnjë vend të lindjes, as në Afrikë, unë nuk di të ketë ndonjë forcë politike që në selinë e saj kalohet der pas dere të blinduar për të shkuar në një der tjetër blinduar që të mos shkosh dot ke zyrë kryetarit të partisë, dhe vetëm këtu nuk ka hall personal. Të gjithë ne kemi një hall personal. 44.000 demokratë që kanë votuar shkarkimin e këtij e kanë një hall personal, dhe halli personal është të largohet një individ që vetëm politik nuk është. Sepse arsye pse jemi sot në këtë situatë absurde, është për shkak se zoti Basha nuk ka një raport fare, inekzistente ka raportin me demokracinë, me votën si institucion, si mjet politik për të vendosur, po mbi gjitha me të vërtetën. Ka një problem shumë të madh. Ky individ nuk kupton që kjo krizë politike, prej tashmë pothuaj 5 muajsh, duhet zgjidhur në mënyrë politike. Dhe ajo çka ka bërë Komisioni i rithemelimit, përkundër të gjithë kritikave, shigjetimeve, presioneve le të themi në thonjza, që është bërë nga baza dhe nga antarësia, ka qenë trajtimi në mënyrë sa më politike, formale, korrekte, por mbi gjitha civile të kësaj krize. U ezaurua kuvendi datës 11, u shkarkua me 4.426 vota delegatësh, dhe edhe pse nuk e kërkon të statuti që të bëjë një referendum, me që zoti Basha thonë të jam zgjedhur me 32.000 vota, u shkarkuan datë 18 me 23.385 vota. Dhe në vend që të shkojtë në nesërmen të merri zyra, se duhet ta dorëzonte vetë zyrën e kryetarit të partisë, ju ladhe një afat pothuaj prej 3 javësh në mënyrë civile për të përgatitur institucionin, për të bërë dorëzimet, për të lënë protokollin, pra si parti, pjesë e Partive Popullore Europiane, krejt normale, ish kryetari i partisë të dorëzojë Komisionit të rithemelimit, që ja kemi quar me shkresë zyrtare, ja kemi quar dhe gjithë ambasadave. Ajo që ka ndodhur, është absurde. Në këto 3 javë kohë që ne lam si një afat krejt normal për të ndodhur një periudhë tranzicione. U vë dhe një ultimatum, pra. Po nuk është ultimatum, ultimatumi është dil nesër se ndryshe do kemi probleme. Tu u dha 3 javë kohë për të patur të gjithë përgatitjen e nevojshme që ishte krejt normale për të ndërmarrë këtë akt. Ultimatumi nuk mund të quhet ky ultimatum. Kjo ishte njoftim krejt zyrtar dhe civil. Ultimatume janë këto që vendos zoti Basha, këto që ka vendosur ky që nuk do lejonte kurrë të bëjë kuvend në datë 11, nuk do lejonte kurrë referendume, nuk do kishim zgjedhje me Edi Ramën kryeministër, mbi trupin e tij do kalonte Fatmir Xhafa për ministrit brendshme, astiri nuk do shëmbej kurrë, teatri kombëtar ishte vije kuqe etj etj. Këto kanë marrë fund. Kjo marrëzi merr fund ditën e nesër. Dakor, pra po ne kemi tani, kemi sqaruar këtë kolliçin pra. Po, po, duhet ta sqarojmë se jemi sot në këtë situatë nesër për herë parë. Ai nuk ka qenë vetëm. Aq më tepër që ai akuzon sot që një pjesë e vendimarrjes në PD në këto vite ka qenë edhe zoti Berisha. Nëse kjo ka ndodhur është faji i tij. Kujt i intereson që ky sipas ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, fajin e ka vet. A ka marrë ky vot besimin e antarësisë? Po ta trajtoj krejt në mënyrë të thjeshtë, po, unë nuk e besoj fare. Po kaq krejt në mënyrë të thjeshtë, Këlliçi, ne kemi diskutuar dhe herë të tjera bash. Përgjegjësinë e ka kryetari i Partisë Demokratike
që ka qenë në drejtim për të gjithë aksionin dhe politik që është mbështetur, sepse dikur ishte krijuar perceptimi dhe ideja që ishte zoti Berisha që e mbështeste dhe si rrjedhoi gjithë antarësia dhe grupi duhet ta mbështeste. Në momentin që PD-ja hyri në një krizë dhe zotria refuzonte të pranonte që kishte krizë, mjetin e vetëm që ka gjetur për ta zgjidhur këtë krizë është izolimi, ngujimi në një bunker atomik. Që ka kthyer PD-n në turpin e botës atë seli, që nesër më në fund do hiqen dyert e blinduara. Tani ajo çka unë dua të ndalem. Nuk janë dyert të blinduara ato. Ai godina është në rikonstruksion. Godina nuk është në rikonstruksion, nuk ka nevojë. Çto ka deklaruar? Për rikonstruksion. Edhe zoti Bardhi. Po tash zoti Bardhi ka deklaruar që edhe në 1958 karrige janë ulur 5004 individ. Sepse kanë patur, do t'i trajtojmë, do t'i trajtojmë seriozisht ta njerëz, tash nuk mund ta argjojmë kohë me këto. Jo, jo, sigurisht, por se nuk janë normale, nuk janë serioze dhe nuk nderojnë asnjë individ që është antar i PD-s, jo më drejtuesin PD për vitesh. Tash jemi serioz. Tani këtu ka një problem, u ezauruan të gjitha mjetet politike. Kjo ka sjell sot edhe për herë të parë ju jeni njohur me dy reagime. E para reagimin e dy organizatave partnere të Partisë Popullore Europiane, si organizatës së grave dhe organizatës studentore zyrtare të EPP-s, që i kanë drejtuar thirrje publike zyrtare Lulzim Bashës, të japë zgjidhje politike dhe të zbatoj vullnetin e 24.000 votuesve të partisë tij, dhe një letër e drejtuar nga disa eurodeputet, zotit Basha ku i kërkohet të marrë përgjegjësinë si kryetar. Unë nuk e di, më jepni një rast tjetër, një shembull, ju lutem të dalë dikush të jap një shembull tjetër në botë, ku një kryetar partie qëndron kryetar partie kundër vullnetit bazës së tij, kundër vullnetit forumeve më të larta drejtuese të partisë tij dhe bunkerizohet në parti, në seli dhe i mbyll dyert deputetëve. Keni parë ju ditët e fundit? Deputetët nuk shkojnë dot në seli. Nuk hyn dot në seli. Drejtuesit nuk hyn dot në seli. FRPD-ja nuk hyn dot në seli. LDG-ja nuk hyn dot në seli. Asnjë drejtues nuk hyn dot. Edhe si zgjidhet kjo krizë? Si pra do zgjidhet? Si do zgjidhet? E zgjidh protestën? Nesër do të shkojnë demokratët në selinë vet. Po si pra dakord, dakord, është thirrur protestë. Do të shkojnë në selinë, të gjithë do të shkojnë nesër në selinë. Po si do të hyjnë nëse nuk ka lejuar dje edhe partia në partinë vet dhe për t'i dhënë një mesazh shumë qartë edhe zotit Basha dhe kujdo që e mbështet të marrëzi të tij, se kjo është një marrëzi. Pra thirrurin aty jashtë. Jo, me Matilda do shkojnë në zyrat e tyre. Do shkojnë në partinë e tyre. Pra si do të hyjnë nëse është e blinduar? Do ta shihni ditën e nesërme, do ta shihni ditën e nesërme. Atëherë edhe diçka për qartësi Këlliçi. Për qartësi fare, do ta shihni. Gjatë këtyre ditëve, patjetër që mbështetës zotit Basha dhe vetë zoti Basha edhe zoti Bardhi janë shprehur që këto janë tentativa, pra protesta e thirrur është një tentativë për të ushtruar dhunë, për të përçarë edhe më shumë demokratët. A mund të një rast, një deklaratë publike të një prej antarëve të Komisionit Rithemelimit që ka bërë thirrje për dhunë? Jo, pra, dhe këtë të doja ta sqaronim pak, ta sqaronim pra pikërisht për këtë gjë. Këto janë absurde. Ndoshta edhe për ta nxitur indirekt apo direkt dhunën ditën e nesërme, ju thoni që nesër do të hynë në selinë e Partisë Demokratike. Po si do të hynë nëse pak më sipër ju that dyert janë të blinduara? Patjetër. Keni ju një si antitank? Si janë blinduar? Blind, jo, nuk ka lidhje. Jo. Antiblinde këto nuk ka lidhje sepse këto pra, kjo si do të depërtosh? Kjo është në ëndrat, apo është thjesht në simbolikën e saj depërtimi. Në ëndrat e ish kryetarit të partisë që nesër të ketë incidente dhe të ketë dhunë dhe kjo nuk do të ndodhë. Nuk do të jepet mundësia që të viktimizohet, sikundër ka muaj të tërë që gënjen opinionin publik dhe partnerët tanë ndërkombëtar që viktimizohet. Nesër demokratët do të shkojnë në shpinën e vet, përkundër të gjithë nuk do t'u hapet provokimeve. Përkundër të gjithë tentativave për të nxitur në mënyrë indirekte dhunë, se është një arsye pse janë bunkerizuar dyert, pse janë vënë dyert të blinduara, pse sot në PD përgjohet çdo punonjës i administratës, janë vendosur kamera audio dhe video që filmojnë, pse sot nuk mund parkosh as makinën në selinë e Partisë Demokratike dhe nuk mund futen dot as deputetët në seli. Të gjitha këto janë tentativa për të nxitur dhunë dhe për të përfituar nga ky skenim dhe për të thënë që po rikthehen demokratët e 97-s e skenareve të dhunës. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Dakor, ata nxisin dhunë, po ju si do të depërtoni sepse kanë droge, as për ndonjë person të korruptuar. Dhe unë nesër do të jem në kryet asaj proteste bashkë me demokratët e thjeshtë. Personat me precedent kriminal, alabakët, mercenarët, të paguar, me armë në brez, i mbajnë sot që ne flasim në selinë e Partisë Demokratike brenda. Ne emrat i disponojmë, ja kemi dhënë shërbimeve
të ruajtjes rendit publik, dhe ja kemi dhënë, i kemi bërë disponibël për policinë e shtetit, i kemi dalë borgjin, i kemi njoftuar për gjithë të individ, u bëko që i njoftojmë. Unë me letër zyrtare jam drejtuar dhe ambasadave të Bashkimit Evropian në vënd, dhe ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që në datë 15 dhjetorën, mos gaboj për datën fikse, në lidhje me këta individ të maskuar me kapuç, me armë në brez, që qëndrojnë në ambientet e PD-s, si unë nuk e di çfarë lidhje kanë me PD-n, dhe këta individ janë persona që nxisin dhunë, nuk jemi ne. Kush është ku? Kush është trafikanti? Atëherë, ka një moment. Këta që po shkojnë me dhunë xhepa antar të PD-s, nesër do shkojnë me tesërën e PD-s në partinë e tyre. Dakor. Megjithatë janë marrë masa, jo vetëm për mbarvajtjen e kësaj proteste, ndërkohë regjia më njofton dhe më informon që po bëhen punime kështu edhe për para kryeministrisë në një farë mënyre për ta rrethuar, për ta izoluar dhe për ta mbajtur. Këto janë momentet nga ana e policisë së shtetit, i shohim bashkë, është një perimetër sigurie, ndoshta për të shmangur në një farë kuptimi edhe incidentet e mundshme që mund të ndodhi nesër gjatë protestës thirrur për në selinë e Partisë Demokratike. Këto janë pamjet që na vijnë nga kryeministria, duket që edhe dyert janë të mbyllura, pra kanë vendosur fleta llamarin e holl, ndoshta për të mos depërtuar. Jo, nuk është llamarin e holl, por kjo është mënyra se si Edi Rama shpesh ka folur dhe flet gjatë këtyre viteve përmes simbolikave, dhe simbolika që ka zgjedhur sot është për t'i treguar shqiptarëve se Basha sot është thjesht një kopje e keqe e Edi Ramës, sepse edhe pjesën e blindimit dyerve, edhe zëvendësimit dyerve e ka marrë nga Edi Rama. Pra ju po thoni që edhe ky rast i kryeministrisë ai që merren masa mashtrimi opinionit publik. Për çdo rast të ruhet institucioni. Dhe hedhja e fajit tek pala që nuk bie dakord me ty. Dhe vrasja e çdo mendimi ndryshe në parti dhe mbyllja e çdo zëri kritik dhe mbytja e çdo zëri kritik dhe mbyllja e çdo opinioni ndryshëm nga yti, janë të gjitha kopje të mënyrës se si Edi Rama ka drejtuar Partinë Socialiste në opozit dhe në qeverisje. Kështu që idhulli politik i Zotit Basha fatkeqësisht është një dhe vetëm një është Edi Rama. Dhe ky model duhet të largohet. Forcat e policisë shtetit, të cilat janë mobilizuar për po është një protest, nuk kanë marrë masë normale, për shkak se është bërë një njoftim publik dhe zyrtar në drejtorinë e policisë shtetit nga një prej anëtarëve të Komisionit të Themelimit për njoftimin për orarin, kozgjatjen e protestës ditës nesërme, që do të nisë në orën 12. Kaq, nuk ka asnjë problem. Policia do të ketë punën e vet. Policia, nëse është e shqetësuar, të shkojë të ruaj kryeministrinë, të shkojë policia e Edi Ramës të ruaj Partinë Socialiste. Nëse ne shohim kemi Edi Rama nuk ka punë ke Partia Demokratike. Partia Demokratike ruhet nga demokratët, nuk ka punë. Jo, dakord. Në situatën e policisë së shtetit është protokolli i punës dhe i ushtrimit të ndjekin, mbarvajtjen e protestës. Por po themi, nëse ne shohim pamjet tashmë të kryeministrisë që ka një veshje të dyerve të saj me një flet llamarine, do thotë që janë masa që vinë edhe në kuadër të ndonjë. Dhe nëse këta duan dhe janë të shqetësuar për mbarvajtjen, i bëj një ftesë publike që dhe në momentet që ne flasim, ne jemi live së bashku, të shkojnë në selinë e Partisë Demokratike dhe të nxjerrin jashtë mercenarët me armë që qëndrojnë tashti që ne flasim në katin e dytë të Partisë Demokratike. Kush janë? Ja kemi çuar policisë shtetit, kjo është punë për policinë e shtetit, jo për median. Pra, ju i keni bërë publike. Publik ja keni prej dhënë disa ditësh dhe prej disa javësh. Informacioni është bërë publik, është çuar dhe është referuar gjatë gjithë kohës. Për persona që paguajnë, që s'kan asnjë lidhje me Partinë Demokratike dhe që qëndrojnë brenda mureve të selisë Partisë Demokratike. Pra, edhe një herë për ta mbyllur edhe bisedën së bashku, Këlliçi ju tha që nesër demokratët do shkojnë tek selia në shtëpinë e tyre. Po. Me tesër në dorë. Me do kërkojnë të hyjnë brenda. Nëse kjo bëhet e pamundur, pamundsohet, çfarë ndodh? Është thjesht një hyrje simbolike juaja? Matilda, kam përshtypjen që në mos gabojmë Enver Hoxha doli të ngrinte të ndërtonte 500.000 bunker në 5 dekadat e regjimit të tij gjakatar në Shqipëri. Dhe nuk besoj se pyetën shumë shqiptarët 90-ën për 500.000 bunkerët që kishte ndërtuar Enver Hoxha dhe për bunkerët dhe tunelet e tij atomike kur vendosën ta rrëzonin atë regjim. Jam i bindur që e njëjta mënyrë do të gjehet edhe ditën e nesërme. Nuk ka demokrat që pyet për dyert blinduara kur vjen puna për të marrë në dorë sovranitetin e Partisë Demokratike dhe të ardhmen e opozitës dhe pluralizmit në Shqipëri. Nesër luhet fati i shqiptarëve. Ka akuza jo vetëm i Partisë Demokratike. Ka akuza zoti Këlliçi që një pjesë e profesuesve mbështesëve tuaj nesër do të shkojnë të pajisur me mjete prerëse për të sharruar dyert nesër, dhe nesër dritare. Ne do të shkojmë me
tesërat e antarësisë Partisë Demokratike në duar, do të shkojmë për të futur në selinë tonë. Unë jam deputeti Partisë Demokratike, edhe pse u bë pothuajse një muaj që nuk lejohem të futem në ambientet e Partisë Demokratike, jam mbase i vetmi kryetar forumi rinor në këto 30 vite pluralizëm që më është bastisur zyra, më është vjedhur zyra nga njerëz me kapuçë me armë, dhe sot konsiderohemi ne që po bëjmë dhunë, që na janë vjedhur zyrat, na janë ndruar bravat, janë shkallmuar dyert e zyrave tona, na janë vjedhur materiale personale. Un kam bër referim në policinë e shtetit, nuk kam sot asnjë përgjigje çfarë është bër, po e them edhe një herë, jam deputeti i Republikës së Shqipërisë dhe kur është ky standard për mua, imagjino se çfarë ndodh me qytetarin e thjesht dhe unë të pres nga policia e shtetit dhe të pres nga Edi Rama të më zgjidhë këtë krizë. Edi Rama të shofi punët e veta ke Partia Socialiste, nesër në Partinë Demokratike futen demokratët. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit ju.